Mirë se vini në Form të Mirë. Në vijim do të ndiqni. Niveli i metabolizmit, sa energji nevojitet trupit. Efekti jo-jo, çfarë ndodh pas dietës? Dhe studimet e të ushqyerit. A duhet i dëgjojmë se çfarë thonë? Hello and welcome to In Good Shape. Popullsia e botës po zgjerohet në peshë. Dhe ti si shikues i rregullt të programit Në Formë të Mirë, e di që kjo mund të jetë e rrezikshme për shëndetin. Çdo kilogram i tepërt është i rrezikshëm. Sot do të flasim si të bijem në peshë dhe si të ushqemi dhe të gatuhem shëndetshëm. Ndërkohë jemi në Köln me doktor Stefan Luk, nutricionist dhe shkencëtar i frutave. Pse e kemi të vështirë të bijem në peshë? Shijet e ëmbla në ushqime na bëjnë të ndihemi mirë. Këto ushqime bëhen të pranishme nëpërmjet teknikave të marketingut që përdorin industritë ushqimore. Ndaj, ne ham më shumë se ç'duhet. Dhe gjithçka varet nga motivimi. Dhe ne sot do të përpiqemi t'ju motivojmë që të hani mirë. Është e vështirë të biesh në peshë dhe të hash shëndetshëm. Mund të ndjekësh udhëzimet e studimeve më të fundit. Por ndodh që nesër dalin studime të reja. Andreas Pfeiffer është edhe i vetëdijshëm për kontradiktet e shkencës së ushqimit. Mishi një ditë është i shëndetshëm, ditën tjetër jo. Sipas një studimi, qumshti është i tmerrshëm. Në një studim tjetër, ai është i domosdoshëm. Ka opinione të ndryshme për sa i përket bukës. Problemi është kur studimet e kryera rreth dobive shëndetësore të ushqimeve nxjerrin rezultate të ndryshme. Nën studimet e një shkalle të vogël, me rreth 30 anketuar, gjetjet janë plotësuese dhe ndryshojnë nga grupi tjetër. Nga ana statistikore, këtë nuk e shmangim dot, sepse njerëzit janë të ndryshëm. Ekzistojnë edhe çështje të tjera edhe me pijësorët më të gjerë. Shpesh, të angetuarve ju kërkohet informacion rreth mënyrës së të ushqyerit që shkon më shumë brapa në kohë. Po, kujt i kujtohet me saktësi se çka ngrën muaj apo vite më parë? Studime më të përpikta kërkojnë nga të angetuarit të përmbahen një ditare me ushqimet që konsumojnë. Problemi qëndron se shpenzohet shumë kohë. Dhe sa më i gjatë në kohë studimi, aq më e lartë mundësia që të anketuarit ta humbasin interesimin dhe të japin përgjigje të pasakta. Ka edhe nga ata që gënjejnë dhe nuk e pranojnë që tek tuk e te kalojnë masën e ushqimit. Një pjesë e koklavitur është edhe vlerësimi i rezultateve. Të anketuarit kanë zakone të ndryshme në të ushqyer dhe konsumojnë një larmi ushqimesh. Është shkencëtari më pas që ndan ushqimet e shëndetshme nga ato të pashëndetshme. Rezultatet mund të ndryshojnë te masë në varësi të metodës që përdoret. Studimet që kanë karakter ndërhyrës japin rezultate më të mira, por janë edhe më të shtrenjta. Këtu, pjesëmarrësit marrin udhëzime të sakta se ç'duhet të hanë. Instituti Gjerman i ushqyerjes për njerëzit është bashkuar me klinikën Charité në Berlin për një studim të tillë. Shkencëtarët po testojnë ushqimin mesdhetar me yndyrë të lartë dhe të përshtatur sipas shijeve gjermane. Këtë po e krahasojnë me një dietë me yndyrë të ulët sipas pikave të shoqërisë gjermane të ushqyerjes. Njëri grup duhet të hajë shumë fruta dhe perime dhe produkte gruri, ca produkte bulmeti, mish padhjam dhe peshk. Grupi tjetër po ha një dietë me shumë yndyrë dhe pak karbohidrate me thjerësa. Fruta të thata, peshk dhe shumë vaj ulliri. Njerëz janë aktivizuar. Shkencëtarët duan të zbulojnë se cila nga dietat e përzjat aftësinë mendore dhe fizike të pjesëmarrësit. Doktorët kryen teste të rregullta të gjakut, si për sheqerin, lipidet dhe treguesit inflamator, të cilët tregojnë për praninë e sëmundjeve kronike. Testet tregojnë nëse individët i janë përmbajtur dietës. Gjatë gjithë kohëzgjatjes së studimit,
doktorët monitorojnë shëndetin e pjesëmarrësve. Studimi përfundon pas 3 vitesh. Por studimet e mirë organizuara e të shtrenjta, të kryera nga spitalet, kanë një mangësi. Shumica e pjesëmarrësve kanë një problem shëndetësor ekzistues, si tension, nivele të larta sheqeri apo mbipesh. Ndaj në krahasim me një person të shëndetshëm, ata reagojnë më shpejt apo më qartë kur kanë ndryshime në dietat ushqimore. A i përshtaten këto rezultate personave të shëndetshëm? Po, thot endokrinologu Andreas Pfeiffer. Dieta nuk të sëmur brënda natës, por ajo që ha, sidomos kur arrin moshën e mesme, ndikon në rrisjet e shëndetit kur arrin moshën 50, 60 apo 70 vjeç. Në këtë kohë, shfaqen zakonisht edhe sëmundjet e botës së parë. Dieta ndikon edhe në peshë. Pra, me pak fjalë, studimet e të ushqyerit janë të ndërlikuara dhe pak arrin rezultate që janë të domosdoshme në shkencë. Me këtë në mendje, shumë tregojnë se dieta mesdetare sjell dobi në shëndet. Dhe konsumi shumë perimeve është një dobi të zemrës. Së bashku me proteinat e perimeve, frutave të thata dhe produkteve të grurit. Fatkeqësisht, rezultatet e ushqimeve të tjera janë kontradiktore. Ndaj, nuk ja vlen të ndjekësh modën e të ushqyerit. Nuk ka pothuajse asnjë provë shkencore prapat trendeve të cilat demonizojnë disa ushqime dhe idealizojnë të tjera. Bën mirë ta mbash parasysh kur të dëgjosh udhëzimin e radhës për super ushqimin e fundit. Pra, s'duket kaq e vështirë të humbas të shpesh. Ha më pak, vrapo më shumë. Është shumë e vështirë se ç'duket. Sepse kur bie niveli i energjisë, pra kur ulim nivelin e karbohidrateve në dietë, trupi vën në punë mekanizmin e mbijetesës. Zakonet e të ushqyerit kontrollohen nga truri. Nëse ha më pak, është njësoj si të marrësh më pak frym. Dhe të dyja janë kyç për mbijetesën. Ndaj, rezultatet e këtij procesi nuk janë gjithmonë të suksesshme. Por si mund të biesh në peshë? Një zgjedhje është një dietë me pak karbohidrate. Por rënja e nivelit të karbohidrateve sjell rënje në nivelin e energjisë. Ka njerëz që si aplikojnë këtë lloj diete, por pyetja është, a ka rezultate? Kur truri kupton se po merr pak karbohidrate, truri komandon metabolizmin e trupit të hollohet dhe ndodh që trupi hollohet. Suksesi nuk zgjat ama, sepse njerëzit kanë neps. Pse ndodh që kemi neps? Çdo ditë truri jon ka nevojë për 120 gram karbohidrate. Nëse ha më pak se ç'duhet, atëherë të zgjohet nepsi. Një 120 gram karbohidrate për çdo ditë. Shumë e thjeshtë, sepse mua më pëlqen të ha bukë. Këto karbohidrate janë të pakta. Trupi ka nevojë për forma komplekse të karbohidrateve, të pasura me fibra. Pra nuk ka rëndësi vetëm sasia e karbohidrateve që ha, por edhe cilësia e tyre? Pa tjetër, kur kemi neps, fibrat janë më të mira, sepse e ullin nivelin e shekerit në gjak. Po lëngjit artificialit të gazuara, këto janë mjaftë dëmshme. Në vend të tyre mund të pilin frutash, apo jo? Shi nivelin e shekerit që kanë ato. Duhet të tregojmë kujdes me lëngjet e frutave, sepse edhe ato kanë shumë karbohidrate. Por tek njëra ka vlera ushqyese, ndërsa tek lëngjet e gazuara nuk ka. Po, e sakt. Pra, unë kuptova që duhet të bësh kujdes me karbohidratet. Duhet të konsumohen në forma komplekse dhe në mënyrë të ngadalt. Po, përsa i përket proteinave, a ka formulë për to? Duhet të kuptojmë që trupi mund të provojë karbohidrate dhe sheqer nga proteinat.
from proteins. But por niveli I sheqerit në gjak rritet dhe trupi e humb sinjalin që do të hollohet. So the body missing the sign to slim. Si pasoj nuk ka sukses kur dieta përmban shumë proteina. Long distance you have not success when you choose or when you make the formula diet with high protein. So we don't stick. Atëherë çfarë ushqimesh mund të konsumojmë? Në këtë rast, me dieta të cilat kanë nivel të ulët të bulmetit dhe mishi, mund të ham mish pule të bardhë, thjerza, fasule, tërshër apo tofu. Alternative soy beans, lentils, chickpeas or tofu or oats. Këto janë produktet të cilat e mbulojnë kërkesën e trupit për proteina. Pjesa kyçe e këtyre dietave janë perimet, të cilat janë të pasura me minerale, antioksidantë dhe fibra. Nëse e shmang alkoolin dhe ha produkte që kanë nivel të ulët yndyre, kjo është një dietë që ka sukses afatgjatë. Low fat products, you can't do nothing wrong, and this diet will be successful for a long term. Perfect. So shumë mirë. Mezi po pres të gatuajmë së bashku. E përpara se të gatuajmë, le të hedhim një sy energjisë dhe nivelit bazë të metabolizmit që përfaqëson në thelb energjinë që djeg trupi gjatë ditës kur nuk bën asgjë. Kaltrin dhe René nga Universiteti I Sporteve në Freiburg po testojnë se si e përdor trupi energjinë. Sa energji marrim dhe sa harxojmë. Niveli metabolizmit bazik ose NBM është energjia që kërkon trupi ynë sa për të kryer funksionet bazë gjatë një dite. Punon si puna atyre poçave të vjetër. Energjia përftohet dhe konsumohet. Stërvitja e lehtë e rrit në BM-n. Është një ndërthurje mes shumë faktorësh, ndaj secili ka nivelin personal të metabolizmit. Kur njerëzit bëjnë dieta hollimi për shumë javë, trupi I humbet peshë, por përfundon edhe në gjendje urie në mënyrë që të përballojë nivelin e ulët të energjisë. Niveli bazë I metabolizmit bie, por qëndron në këtë nivel edhe pasi fillojmë të ham normalisht. Kjo është arsyeja pse njerëzit shtojnë kile më shpejt pas dietave. Ky quhet efekti jo-jo. Atëherë, si mund të bijem në peshë një herë e mirë? Kjo është pyetja me të cilën po merret edhe profesor Daniel König nga Universiteti I Freiburgut. Humbja fatgjate e peshës funksionon vetëm kur bëjmë stërvitje. Stërvitja krijon masë muskulare dhe rrit nivelin bazë metabolik, ndërkohë që stërvitemi harxhojmë edhe kalori, edhe ndihmojmë të balancojmë vlerat e energjisë gjatë ditës. Çdo çast përdor energji, por shumica e mbivlerësojnë sasinë e kalorive që harxhojnë. Sport lohnt sich auf jeden Fall. Sport lohnt sich. Stërvitja është gjithnjë e vlefshme. Por nuk duhet të mbivlerësosh efektet e një seance stërvitore. Duhet të ushtrohesh vazhdimisht dhe ta bësh pjesë të jetës. Vetëm kështu ka efekte të dukshme. Stërvitja krijon masë muskulare dhe masa e shtuar muskulare e rrit nivelin bazë metabolik. Të shndërrosh yndyrën në muskul funksionon më mirë me intervale stërvitore të një intensiteti të lartë. Gjatë intervaleve stërvitore me një intensitet të lartë bën intervale të shkurtra me ushtrime të mundimshme, që pasohen nga pushime të shkurtra. Pas çdo pushimi I futesh rishtas ushtrimeve të forta. Nuk ka pushime të gjata për të marrë veten. Kjo e bën procesin mjaft intensiv dhe ke një humbje të lartë kalorish. Mund ta praktikosh me lloje të ndryshme stërvitjesh kur ngjet biçikletën, vrapon apo ngre pesha. Mund ta bësh me çdo lloj sporti. Në ngritjen e peshave, kjo do të thotë se ngre peshën maksimale për 30 sekonda. Më pas bën një pushim 15 sekondësh. Pas 5 përsëritjesh, katrin, kalon tek vegla tjetër. Ky lloj ushtrimi e rrit nivelin bazë metabolik, sepse trupit I duhet ta furnizojë muskulin me shumë energji dhe oksigjen në një kohë të shkurtër. Edhe sistemi kardiovaskular përshtatet mirë me këtë stërvitje. Performanca sportive përmirësohet dhe efekti në trup është I dukshëm. Por duhet të bëjmë kujdes me disa gjëra. Kemi parë që kjo stërvitje është shumë intensive dhe mundimshme. Kjo do të thotë që duhet të jemi në formë përpara se të futemi. Duhet të njohë edhe veglën që kam ndërmend të përdor për intervale stërvitore intensive. Në të kundërt, mund ta kaloj masën dhe të dëmtoj veten.
Edhe pse të gjithë mund ta përdorin si rregull, jo të gjithë trupat përgjigjen njësoj. Efektet edhe përshtatja fizike janë funksione të ndërtimit gjenetik personal. Jo të gjithë do të arrijnë sukses të një llojit. Për më tepër, trupi përdor më shumë kalori kur shlodhet pas një seance intervale shërbitore me intensitet të lartë. I duhet të rigjallëroj muskujt dhe të furnizohet me shumë energji. Edhe rënje temperaturës së trupit kërkon më shumë energji. Tani do të gatuaj me stilin mesdhetar perime të kavërdisura me pulë. Si fillim bëjmë salcën me speca. A ka rëndësi se çfarë lloj perimesh përdorim? Mund të zgjedhësh perimet që dëshiron. Ato që preferoj unë janë zarzavatet jeshile, lakrat dhe qepët. Këto kanë antioksidantë dhe i bëjnë mirë metabolizmit. Kemi përdorur edhe thjersa. Thjersat kanë proteina të domosdoshme, pra janë një burim i shkëlqyer proteinash dhe për më tepër ka shije shumë të mirë. You can use it as a protein source, excellent protein source, and it tastes very good. So if you kështu nëse nuk do të hash mish, ha thjersa. Është një alternativë mirë. Po shtrys sa limon mbi perime që ato të mos nxihen. Kemi përgatitur salcën tashmë. E cila ka një ngjyrë shumë të bukur. Dhe kjo nuk ka asnjë përbërës artificial. Salcat e para përgatitura që blenë në dyqan janë të mbushura me ngjyrues artificial. Ndërsa kjo që po përgatisim ne është ushqimi vërtet. Është si një meditim i mbushur me dashuri. Sa mirë ta hash, por edhe ta përgatisësh. Ashtu është. Studimet tregojnë se nëse gatuan vetë, ke një ulje të tensionit të gjakut. Pulën e skuqim pak me vaj ulliri, sepse ky vaj përmban acide yndyrore të nevojshme. Kur i futemi një diete që reduktojmë yndyrnat, atëherë na duhet i zvancojmë me yndyrna cilësore. And so we have to take care for the quality of it. Kjo është për drek apo për dark? S'ka rëndësi. E rëndësishme është balancimi i energjisë që ke marrë dhe asaj që ke shpenzuar. Important thing. How much energy you have taken in the whole day and how much you have lost. Dai, nëse nuk ha karbohidrate në dark, s'ka problem. Atëherë, cili është hapi tjetër? E heqim gjoksin e pulës, më pas i kavërdisim perimet. Dhe presim, ndërkohë, dhe të themi diçka. Albert Einstein dikur tha se një stomak bosh nuk është një këshilluesi i mirë politik. Ndaj ne në departamentin ton, ushqehemi përpara se të japim përgjigje e-maileve. Në një emision të ardhshëm do të flasim për një simptom të zakonshme, kruarjen. Cilat janë shqetësimet shëndetësore që mund të shkaktojnë ato? Dhe ç'mund të bësh nëse nuk rresh dot së kruajturi? Nëse keni pyetje, dërgoni një email në adresën tonë. Vendosni itching në linjën e subjektit. Presim korrespondencën tuaj. Nëse dëshironi të humni kilogram dhe të ruani peshën e re, nuk duhet vetëm të ndryshoni zakonet e të ushqyerit. Por duhet edhe të stërviteni, me stërvitje kardio dhe rezistence. Është e vetmja mënyrë për të shmangur uljen ngritjet e peshës.
Stefani Drisner e njeh mirë efektin jo-jo. Kur ju fut një dietë 10 vite më parë, ajo thjesht donte të humbte ca kilogram. Më pas, ajo bëri shumë dieta. Fillova me 75 kile, pak nga pak u bëra 95. Tani jam prapë te 70, duke kaluar nga ekstremet e ulta dhe ekstremet e larta. Është një histori e zakonshme, pa këshill profesionale, dietat janë një katrahur. Mund të krijojnë shqetësime, por edhe gjëra më serioze. Lëvizjet e peshës lart e poshtë janë të dëmshme për zemrën. Një studim nga Shtetet e Bashkuara vërteton se kjo ndodh edhe për ata që nuk janë mbi peshë, por humbin e shtojnë pak kilogram. Fakti i habitshëm i këtij studimi tregon se lëkundja e peshës e rrit riskun e sëmundjeve koronare të zemrës, e atakeve, dhe tek njerëzit me peshë normale. Unë trajtoj problemet me obezitetin dhe jam sinqerisht e tronditur. Si mund të ndikoj kjo tek individi që është mbi peshë, me një normë bazë metabolike të 40 apo 50? Mendoj se dieta, jo nuk është e shëndetshme. Kardiologët nuk janë vetëm në këtë mendim. Edhe specialistët e metabolizmit mendojnë një lloj. Studimi amerikan tregon se problemet e zemrës mund të ndodhin kur njerëzit shtojnë kile pas dietës. Eksperti ushqimit Morten Schutt shpjegon se si truri sillet me shtimin e dëmshëm në peshë. Indi djemor kërkon të ruaj më shumë energji, e cila ndodhet veçanërisht rreth zgabrës së barkut. Energjia ruhet më mirë në dhjamin abdominal. Studimet tregojnë se pasi shtojmë në peshë, efekti, është shkaktari dhjamit visceral apo dhjamit të brendshëm. Ky është dhjami rrezikshëm. Dhjami që ndodhet në zgavrën e barkut është dhjami i fundit që ikën kur bëjmë dieta. Sepse ky dhjam bën pjesë në rezervat e energjisë së trurit. Kur shton kile, ato shkojnë fillimisht atje në zgavrën e barkut. Dhjami visceral nuk është pasiv, por funksionon si një organ me hormone dhe proteina qelizore sinjalizuese që shkaktojnë inflamacion. Proceset inflamatore mund të shkaktojnë plaka brenda arterieve të zemrës, të cilat mund të shkaktojnë atak. Kur Stefani Drisner shtoi 25 kile pas dietës, ajo u kërkoi ndihmë. Ajo kishte frikë për shëndetin e saj. Është ose o artriti që përkeqësohet, ose tensioni i lartë i gjakut. Të gjitha këto shqetësime shëndetësore mund të bëhen pengesë kur më duhet të kujdesem për fëmijët dhe për punën. Për këto arsye, unë reagova. Pjesëmarrësit në grupin e humbjes së peshës në spitalin e Wilhelmsburg mësojnë se humbja në peshë ka rezultate vetëm nëse stërvisni trurin. Ne mësojmë ndryshimin mes ushqimeve që të ngopin dhe që nuk kanë yndyrna dhe atyre ushqimeve që të shëndoshin dhe nuk të ngopin. Një tjetër element kyç është se muskujt e fortë djegin më tepër energji. Ata gjithashtu ndihmojnë në uljen e inflamacionit. E dim që njerëzit që stërviten fizikisht kanë një risk më të ulët të vuajnë atak në zemër, edhe kur janë mbi peshë. Mundësit sumo japonez janë një shembull i përkryer. Ata mund të jenë mbi peshë, mirë po ata janë në forma të shkëlqyera dhe nuk vuajnë thuajse kurrë nga ataket e zemrës. Pra në vend që të bësh dieta, shko në palestër. Stefani Drisner është e përkushtuar të hajë dieta të balancuara dhe të bëjë stërvitje të bollshme. Nëse dëshiron të humbasësh kilogram, duhet të bësh ushtrime fizike, por nëse bën shumë stërvitje, të merr uria. Si mund t'ja dalësh me këtë? Është normale, sepse ke humbur energji dhe ujë që duhet t'ja rikthesh trupit. Duhet të hash, sidomos karbohidrate të një forme komplekse. Këto janë elementet që ke humbur gjatë stërvitjes, e cila ushtron stres edhe në stomak. Prandaj, pas stërvitjes, konsumo ushqim pak e nga pak. Si mund t'i përkushtohesh një dietë të shëndetshme për një kohë të gjatë? Duhet të jesh i vetëdijshëm edhe të respektosh ushqimin që ke përpara. Duhet ta ndryshosh pikëvështrimin që ke për dietën dhe mënun ushqimore që ha.
Po, këto gjërat e vokla, patatinat, karamelet që duken kaq të shishme, a duhet i shmangësh një herë mirë? Ndoshta mund t'i konsumosh shumë rrallë, por jo shpesh. Atëherë ti shmangi mushqimet e paketuara dhe të ham ato të shëndetshmet. Shihemi herën tjetër dhe deri atëherë le të përpiqemi të ruajmë një formë të mirë. Koha që të ham këtë ushqim të shijshëm. Miru takofshim.